Se erdh puna që ashtu, ja unë ja o ja unë shpi. Pse? Po e të Ja unë ja o jo. Lutem se ej, beso se i kuptoj këtë. Pse unë ja unë ja jo? Me qëto sene, mu më ka dhonë ngarkesë të madhe. Betona në zot. Ti vazhdo të kesh Ngarkesë super mega të madhe më ka dhonë. Fakti që Super ajo është mega të madhe. kthyer. Ti nuk e di që është me pas një njeri të nkojnë qëtu. Tu kajt, tu përla mas teje, tu zhagit për tuke mas teje. Ti që i tu bo sen, që ke tu i bo qiks? Unë e di, nuk është se nuk Zemër, e di. e po, e ku po kupto me zemër çfarë ngarkese. Ne po, se psikopat të nkun, mas meje. Unë e kom pas atë gjendje, ashtu ta kallzova, nuk du me po mas një femën ashtu. E di. Ki fiksim tepër, ki fiksim vlla. Edhe u kry seni, dashuria së kjo. Së kjo dashuria vlla, çfarë dashurie kjo? Tu të të nkun të kryt. Nuk është kjo dashuri, kaj aty, kaj aty, kaj aty, kaj aty. Jo, bro. Jo. Që? Valla jo. Kur do e bëni këtë bisedën? Hm? Kur do e bëni këtë Deri tani bisedën? s'kena bas një anë tresh. Egli, ndiz mikrofonin. Sa e bërë, Në vendosje nuk kemi bë hala. Lori, hajde mësoj këtë lojën këtu. prej që erdhë, bre. Apo e di? Prej që erdhë, valla më të më gjujt, pasha zote kjo e para. O, bu, bre, unë e sen se kom folë, ma boni, ma boni. Ti e rozona njëti, vetë po më gjunë fjallë, o. Unë e kom gutë që to. Hajgore, o, mo. Jo, unë nuk me qitë poshtë kur, me atë sanim. Ti e këtë me qitë kesh mu, of course e kom gjujt. Po kur e hini, fell. I mirë i keq që shtu me një zemër. I mirë i keq bjerë kom rejt me një. Nashtë. Nashtë. Këtu do i mbajmë gjitha. Çdo situatë, çdo gjë. Po, më. Dakor? Po, po. Është shumë nina fajtor. Se unë jam gati për shishe. Pse marrë mas një muj me mi gjujt mu krejt, Ky ani. televizi këtë, ky televizi Kur ti vetë që të ke pranu që po e më bëhet tepër. Unë ta bëra Kërkoj analizën. falje. Unë ta bëra analizën. Në rast se ti nuk e kupton, është tjetër muhabet, është punë për ty. Unë thash, Po tani sa ka qenë këtu, përgjegjësitë i ka mbajt ajo mbi shtëpi. Edhe për ty. Për çdo gjë që ti i ke thënë, i ka mbajt ajo mbi shtëpi. Tani ajo del, 9 ditë kanë kaluar, shumë të rënda për të, ajo vjen e shkëputur nga ti, po edhe me inat nga ti. Këtë duhet sqaroni juve. Të inat që ka ajo Po e di, për da. brenda, E di. sepse ajo diçka ka parë. E për atë diçka nuk flet E di që ka ba. E di nuk që flet ka dot. ba. Jo, e di që ka ba. Po e di me si pas edhe saj. Si ka pëlqy vetë jashtë. Nuk është kjo. Po, Nuk është kjo. po, po. Po. E she. Po, po, vëlla, se një njeri, në vëlla, me një njeri kur rri dy muj, o zemër, të mësova komplet. Jo, mo. Thuja komplet se jo. Nuk i ka interesuar. Qysh nuk i ka interesuar. Ti kujto se ajo se ka di se si do duket jashtë? Jo, kur njetë. E ka.